Vendin, natyrisht duke biseduar projekt për projekt dhe për të pasit të zgjedhin projektet më të mira në interes të qytetarëve gjilanit. Vetëm një pyetje se fundi, mande edhe mund të vazhdoni. E po, krejt në mbrëmje, ka qenë, do thot, dega Lidhja Demokratike në Gjilan, të cilet kanë postuar një fotografi në krye me ish kryetarin Lutfi Aziri dhe keni thënë që nëse shpërbëhet kuvendit, do të nisë një peticion për shkarkimin e kryetarit aktual. Jo, nuk e kemi thonë ashtu. Atëherë të nisë nga prej fjales mundi që tha kolegu, që tha ndështar prej lodhjes e ka bon kryetari komunis. Kryetari komunis i lotë ka fillu këtë mandat. I lotë ka fillu mandatin edhe me lodhje për shkën. Kryetari komunis nuk guzo me koni lotë. Kryetari komunis nuk guzo me koni natëgji. Qëfare kemi të bëjmë tash në meni kryetarët komunis, i cili ka bat ftesën edhe i ka lypë ndim ministrit. Ministrit i ka lypë ndim eja ndimom në Gjilanë, se nuk për mujë. Eja shkarkoma kuvendin. Ajo është nuk ka kuptim. Ajo është veç një ftesë edhe një tentim për me bo presion të këshiltarët komunal, një shantaj i lojit vetë. Shantaj i lojit të ati fëmijit Lazdrum, fëmijit Lazdrum që në gjitët në mojët shpis, në kullim shpis edhe ju thot prindve mjep një t'holla ose po këcej. Ajo është qatë kuptim e ko. Edhe lëdë kjo është fakt që e ka bo një kërkes jo nëse shpërbohet kuvendi, po ne kemi thonë që nëse nuk miratohet bugjeti, ne kemi me kërku me fillu në nshkrimin e peticionit që është krejt e legjme, e kundër legjme është kërkes e kryetarit për shpërbohet kuvendit. Për ndryshe, në nshkrimi peticionit është shumë është i legjëm. A vje kjo kërkes e juaja pas asoj shkresës që e dërgoj kryetari aktual? Do të të ajta... Jo, këta nuk e kemi, këta është një ide që e kemi silë në përku kove të fundit, e tu e po gjendjen, edhe me doshtë me shqiru qytetin prej kësaj gjendje. Ajo është kërkesa. LDK e tha kolegu që është i hopën. Nuk është i hopën e nuk është i gatshëm kryetari. Një në nonë të të kneu një mi gatshëm, tjetër në nonë kërkon shpërbomje të kuvendit. A bën kjo? Kjo nuk bën, nuk shkon kjo. Nëse orientohet me kry pun, nuk i përmen shpërbomje në kuvendit. Jo që në friksën. Ne i kemi thonë, edhe unë i këmë thonë, edhe në kuvendit këmë thonë, apo shkojnë në zgjedhje bashkë. Edhe unë, edhe jemi të gatshëm për zgjedhje me shku edhe kuvendit edhe kryetori. Që nesër shkojnë bashkë, jopë mi dërheqin na, jopë dërheqin a i shkojnë me zgjedhje. Absolut nuk e kemi problem. Në të njëjtën kohë qëndron dora e zgjatjes së bashkëpunimit e jona. Jo për tjetër, po veç për projekte. Asnjë projekt ri nuk e ka Alban Hyseni. Krejt projektet që veç i qetë në për 3D edhe në për animacione, janë projektet LDK-s. Asnjë projekt vetin nuk e ka. Janë të pritë shumë projekte në komun këtu. Për hir të projekteve ne kemi dorën e zgjatjes së bashkëpunimit. Le të veprojnë. Nuk janë kushtime. Veç është çka ka kërkesë më tërë, veç mi thonë, hek dorë prej shkeljes ligjit. Evitoj që të shkelje ligjore edhe po punojmë bashkë. Edhe sonte jemi për ato, edhe sonte tojmë, hek dorë prej shkeljes ligjit. Ka thonë po, jam në gjëndje mi pranu, urdhë në pranoj nesër, edhe ju jeni dëshmitarë, edhe në nesër kemi me shku në kuvend me votu. Ali, ju falenderit shumë për teshi, falenderit shumë gjithashtu, du të kemë mundësi, sigurisht edhe në për studio të tjera, të diskutojnë për këtë qështë. A bon, vetëm edhe një fjallë? Po, një minutë. Ju dëgjuat se...